I am so proud of the speaker Michael. Republikani Michael McCaul ndihet krenar për kreun e Kongresit Amerikan, por disa republikan janë në anën e kundërt të liderit të dhomës së përfaqësuesve Mike Johnson. Ai duhet të bëjë gjën e duhur dhe të dorëhiqet. Kjo përplasje vjen për shkak të një ligji që Senati do ta kalojë këtë javë që ofron ndihmë për Ukrainën, Izraelin dhe Tajvanin. Gjithashtu ndalon TikTokun nëse platforma nuk ndryshon pronar. Ligji është një kombinim i katër propozimeve që dhoma e deputetëve kaloi të shtunën, me demokratët që ndihmuan të tejkalohej pengesa nga disa republikan. Ligjvënës i republikan Thomas Massie thotë se Johnson do ta humbas mazhurancën pasi ka përçarë bazën. Disa republikan kundërshtojnë ashpër sjelljen e tij, saqë duan ta shkarkojnë nga roli i udhëheqësit, në veçantë kritikojnë financimin e Ukrainës. Ne do të luftojmë në Kongres për të bërë gjithçka që mundemi për të ndaluar këtë lloj drejtimi një partiak. Mike Johnson nuk do të jetë më kryetar. Por Johnson thotë se nuk do të dorëhiqet. Është e paqartë nëse demokratët do ta shpëtojnë atë, por disa thonë se do të përpiqen. Sa për projekt ligjin, ka shumë gjasa që të shndërrohet në ligj. Presidenti Joe Biden e mbështet atë, ndërsa lideri i mazhorancës në Senat, Chuck Schumer, thotë se planifikon ta shqyrtojë atë shumë shpejt. Republikanët pranojnë se votat për ta kaluar në Senat tashmë janë.